Jemi rikthyer në studio nderuar teleshikues drejt për së drejti në RTS2 në këtë transmetim të drejt për drejt televiziv nderuar teleshikues. Në këto momente do të flasim pikërisht për pandeminë e cila lidhet me shëndetin mendor. Me mua në studio nderuar teleshikues është zoti Andi Rabiaj. Zoti Rabiaj, faleminderit prezencën në studio. Ju jeni specialisti i shëndetit publik, por gjithashtu jeni i njohur edhe si trajner, mentor në peer-to-peer education. Ato që quhet edukimi jo formal ose edukimi bashkëmoshatar, apo jo? Përshëndetje Ladi, përshëndetje të nderuar teleshikues. Se di që nuk zgjohesh herët. Jo, nuk zgjohem, realisht nuk zgjohem herët, domethënë, po për çështje të rëndësishme duhet zgjohemi herët. Do të shikosh emisionin ora 7. Po, është vërtet. Zgjohesh herët. Shumë faleminderit për ftesën pikë së pari. Është vërtet që gjatë punës tonë përveç se specialistë shëndetit publik ne punojmë zakonisht shumë veçanërisht me grup moshën të rinjve dhe grupet vulnerabël, të rinj vulnerabël, duke përdorur një përqasje që është edukimi bashkëmoshatar, por në fushën e shëndetësisë. Ndoshta pak më vonë mund ta elaboroj pak më tepër. Mirë, i dashur Rabiaj, me qindrat infektuar që zbulohen çdo ditë me Covid, gati 30 prej tyre paraqesin nevojë për trajtim spitalor. Këto janë shifrat. Ndërkohë nga ana tjetër ka pasur, le të themi, ka pasur disa mendime nëse duhet Green Pass, pra kjo pasaporta e gjelbërt për të futur në bare dhe në restorante. Dhe dukshëm bëhet një pyetje. Komiteti Teknik i Ekspertëve dhe thotë që nëse do të ketë një rritje më progresive të rasteve, atëherë do të zbatohen, le të themi, masat shtrënguese. Ndërkohë që në Bashkimin Evropian dhe në vende ndryshme, dhe mos shkojmë shumë larg, por në Itali, këto masa shtrënguese janë në fuqi. Pra, nëse ne shkojmë dhe ndjekim siç doqëm trendin e Italisë, le të themi, në mënyrën se si administruan pak më vonë, le të themi, pandeminë, se Italia pati një kolaps, pak më vonë, sepasi e ka marrë veten, është e dukshme që ne jemi ende larg kundrejt masave. Natyrisht, nuk mund ta krahasojmë veten me Bullgarinë dhe me Rumaninë, ku këto vende po kolapsojnë, le të themi, për sa i përket çështjes së Covid-19. Por gjithashtu edhe Holanda, Rumania, Bullgaria, Çekia, Franca, Gjermania, Austria janë futur në një valë të katërt, janë futur në një valë vjeshtë, raporton prestigjozja Deutsche Welle. Në fakt, pritet që edhe tek ne të kemi një valë më intensive, le të themi, është e dukshme, pasi po dëgjojmë në rrjetet familjare që ka prezencë të infeksionit. Është vërtet, domethënë tani nuk po futem në fushën e epidemiologjisë, por po ndaj pak ato që dim ne nga rrethi jon familjar dhe shoqëror. Kemi raste jashtëzakonisht shumë të shtuara dhe kjo është për efekti vjeshtës. Çka do thotë, njerëzit tentojnë të rrinë më së shumti në ambiente të mbyllura, në bare lokale, në familje, kundrejt vendeve të hapura. Kjo për shkak të uljes së temperaturave, që u vu re diku rreth 2 javë më herët, ku pak një ulje të theksuar. Njerëzit është kjo tendencë. Pati një farë ulje, do të thënë u raportua një farë ngritje nga fillimi i tetorit dhe pastaj 2-3 javët e fundit pati rënje. Po të vini re rënjeve, zakonisht ne kemi ditë të hënë dhe ditë martë. Lind pyetja, përse ditë të hënë dhe ditë martë për shkak të fundjavës. Kur numri i tamponeve që bëhet kundrejt njerëzve me që paraqesin simptome është më i ulët për shkak se shumica punonjëse janë në weekend. Dhe kjo është e vërtet. Kështu që nuk duhet ta gënjejmë këto të dhëna. Pikë së dyti, shkojmë tani tek raportimi që bën Ministria e Shëndetësisë dhe kolegët tanë epidemiologë që dalin vazhdimisht në media dhe duket qartësisht që kemi një rritje të dukshme të numrit të rasteve kundrejt numrit të tamponeve që po bëhet nga njësitë e kujdesit shëndetësor në Shqipëri. A jemi një valë të katër, por a është vazhdimi i valës tretë? Këtë akoma unë personalisht nuk e diferencoj dot. Sigurisht që vjeshta dhe dimi do na paraqesin raste më të shumta. Kjo është pa diskutim, po e vëmë re në vendet e tjera, domethënë që ku njerëzit kanë filluar të tentojnë të rinë në vendet të mbyllura, kjo rritje do vëhet re. Rastet që paraqiten, ashtu siç tha profesor Ali Mehmeti dhe Brataj, shefi i emergjencave në Shqipëri, e thanë qartësisht që numri i personave që janë të prekur nga Covid-19 është shumë herë më i lartë se sa numri i personave që vinë dhe kërkojnë një tampon për shkak të simptomave që paraqesin. Dhe në këtë moment gjithsesi rastin të them të gjithë njerëzve dhe të afërm me tampon dhe të gjithë televizikuesve që në rast se juve sërish keni simptoma të lidhura dhe që dyshoni që mund të jetë Covid-19, ju lutem drejtoni pranë. Problemi më i madh sipas mjekëve vjen të mbetet paraqitja e pacientëve në gjendje të rënduar me vështirësi të mëdha respiratore. Është pikërisht nuk po kuptojnë që është grip stinor apo domethënë apo ka ndryshuar. Ka një Ladi, nëse ne përpara një viti kur u futëm në pandemi, frika, konfuzioni, të gjitha këto, frika për të afërmit. Çdo gjë e skanonim. Ishte kaq shumë e frikshme për ne, domethënë sa ne çdo gjë, domethënë edhe një dhimbje dore ne mund ta trajtonim si Covid, e shkonim më një herë. Tashmë njerëzit janë shliruar nga kjo frikë. Sigurisht, dhe kjo është një gjë që do flasim. Çlirimi nga kjo frikë, futja e vaksinimit në lojë.
njohja më tepër e sëmundjes dhe dëgjimi i shumë rasteve ku njerëzit thonë, "Në kalova shumë mirë, unë s'pata problem", i bën njerëzit që jo të hezitojnë, por ta neglizhojnë këto simptoma, duke bërë të mundur që ata të flasin me andin, flasin me një mjek tjetër, me një infermier, me një farmacist, dhe ai këshillon pini vitamina, mini këtë antibiotik dhe ata mendojnë që qëndrimi në shtëpi do e kaloj këtë gjë. Realisht, nuk duhet neglizhuar dhe duhet folur gjithmonë për protokollin që mjekët e familjes kanë përpara. Nëse jemi në stadin e parë dhe dytë dhe mund të trajtohet nga mjeku i familjes, lërni mjekun e familjes të bëjë punë vet, vetëm informoni dhe këshilloni hap pas hapi me atë. Mos përdorni terapi të jo të lejuara për shtëpi dhe jo të këshilluara nga mjeku. Kjo gjë bën që ne të shkojmë në gjendje kritike më pas infektivi. Ka një ndryshim radikal midis disa çështjeve, ndoshta mund ta trajtojmë, unë jam pak shumë profan këtë çështje, por vjet re një tendencë e tillë. Për shembull, po marr Britaninë e Madhe, ku mbaj mend disa raste që kanë shkuar në vdekje të shqiptarëve nga që jetojnë atje me Covid. Vjet një tendencë e tillë. Tendenca e tillë ishte atje që në fillim ju duhet ta trajtoni me vitamina ose ta trajtoni me çaj, le të themi. Vitaminoterapi. Vitaminoterapi. Por vitaminat ata i merrin në supermarketet dashur. Po. Me thënë, e ke pra kutitë mëdhaja, që janë alimentari, le të themi, nuk janë vitamina. Janë përpara fazë. Po, e njëjta gjë ndodh ndonjëherë edhe në Shqipëri, që do të thotë. Përgjithsisht njerëzit nuk shkojnë te doktori, po këshillojnë veten e tyre me anë të farmacistëve që të marrin vetëm vitamina. Po. Unë e kuptoj natyrisht pjesën që trupi dhe imuniteti duhet filloj të luftoj vetë etj dhe nuk mund të ekspozohet një detoksi total, pra. Sigurisht. Nga ana tjetër, mos këshillimi me mjekun, çon që ti mund të marrësh vitamina terapi 5 ditë, ndërkohë që jemi 39. Po. Prandaj po them, vitaminoterapia duhet kuptuar sa ditë, domethënë ideja, po pra, se prandaj çohet në raste të tilla. Sepse në Angli, për shembull, kanë thënë mjekët që rrini në shtëpi, pini çaj dhe vitamina, dhe pastaj kanë pasur problem pulmoni dhe sot. Është vërtet Ladi. Domethënë, po, domethënë të ndajmë disa simptoma kur duhet përdorur vitaminoterapia dhe kur nuk, ajo duhet vazhdoj të përdorur dhe kur duhet shoqëruar me antibiotik. Jo, pyetja e parë është, duhet fillojmë vitamina pavarësisht se nuk jemi, domethënë jemi të ekspozuar kundrejt Covidit, por nuk kemi Covid? Unë mendoj që jo. Nëse individi, po flas individ që janë të shëndetshëm. Ja unë. Domethënë, nëse ti nuk ke një prognozë nga mjeku që ke një mungesë vitamine të caktuar, nuk ke arsye pse ta marrësh. Nuk ke pse ta shtosh. Këto lajmet, reklamat që shikojmë shpeshherë. Po lëri se s'po merrem ato. Ato janë reklama, ato e dinë vetë njerëzit. Ato janë reklama, Ato le ta krijojmë bindjen. Njeriu i merr vitaminat nga të gjitha, vlerat vitaminave i merr nga ushqimet. Mjafton që juve të mbani një dietë të pasur dhe të shumëllojshme, vitaminat do të gjenden në trupin. Nuk ka nevojë përse ne të marrim vitamina ekstra, sidomos në këtë periudhë ku kemi jashtëzakonisht shumë shek, portokale, vitaminën C, kemi në çdo moment të ditës tonë. Kështu që në këtë moment nuk është e nevojshme. Në momentin që juve infektoni nga Covidi, ky është një relacion tjetër pas me vitamina. Dhe këtu duhet ndalem një moment. Në qëse mjeku thot 1000 mg vitamin C, nuk do të pini 4000 me idenë që mund të forconi akoma dhe më shumë. Jo, sepse mund të keni probleme më të mëdha, mund të keni intoksikacion nga vitaminat që është një problem akoma dhe më mëdha. Kështu që duhet bëjmë kujdes me këto ndarje të vitaminave. Qartë, pra ishim tek vala, pra ishim tek ajo që thamë që problemi madhor sipas mjekëve vjen të mbetet paraqitja e pacientëve në gjendje të rënduar me vështirësi të mëdha respiratore. Unë duhet të ndalem vetëm një moment, Ladi, këtu për të ndër një mesazh. Është problemi i përdorimit dhe abuzimit me antibiotikët. Dhe ky është një problem që shumica e shqiptarëve ndër vite, unë e mbaj mend kur kam qenë vetë fëmijë, që ne prindit na jepnin antibiotik 1 ditë, 2 ditë, me idenë kur kishim pak shyta, pak grip, me idenë që të rikuperoheshim herët. Problemi çfarë ndodh? Marrja antibiotikëve në kushte shtëpie dhe pa miratimin e mjekut të familjes sipas protokollit, 5 ditë vitamin, 5 ditë antibiotik, 7 ditë antibiotik, i bën që njerëzit në momentin që agravohen akoma dhe më tepër, ku arrin të prekin pulmonet dhe shkojnë në emergjencë, mjekët atje nuk kanë më çfarë të bëjnë. Ti ke marrë të gjithë kalibrat e antibiotikëve. Dhe nëse mjeku specialist... Ti nuk e lën trupin të luftoj, sistemin imunitar e ke zëvendësuar,
Dhe nëse vendos një antibiotik dhe mbi antibiotik vendos një antibiotik tjetër, antibiotiku nuk duhet të fillohet pa patur parasysh të gjithë spektrin e analizave që duhen bërë në momentin që ti prekesh me Covid. Zakonisht në 5 ditëshin e parë, edhe në nivel ushtarak është artillerie e rëndë është artillerie e rëndë dhe e fundit. Është arma jone e fundit aktualisht, jo nuk duhet përdorur. Domethënë shumica e mjekëve, përfshirë në rastin tim unë jam një mjek i shëndetit publik, domethënë ka një tendencë për ta dhënë antibiotikun si parandalues, por nuk ndodh kështu. Nga frika që mos një pacient agravohet, e japin antibiotikun. E japin shpeshherë, e japin menjëherë. E japin menjëherë. Domethënë ne kemi ndjerë dhe tek familjarët. Shpeshherë venozët. E japin domethënë artillerinë e rëndë, japin të parën. Dhe ti s'ke më çfarë ta sulmosh Covidin, apo çfarë lloj infeksioni tjetër, viral apo bakterial. Dhe këtu duhet ndalemi. Pastaj duhet një regjim spitalor shumë i fortë. Në rast se ti nuk paraqet temperaturë në fazat e para dhe nuk paraqet simptoma të tjera që mund të jenë të lidhura me përdorimin e antibiotikut, nuk ka arsye pse ta përdorësh antibiotikun. Ndodh shpeshherë që mjekët, nga meraku i madh profesional që kanë dhe nga pasojat që mund të vinë nga komplikacionet e pacientëve tyre, detyrohen në thonjza, po jo sipas protokollit ta japin antibiotikun. Tani le të vim pak tek pjesa e shëndetit mendor, ose nëse trajtohet kjo pyetje që po bëj unë, ndoshta është pyetje profane, një këngëtar e njohur, mbasi kaloi Covidin, harronte gjithmonë celularin kur pinin kafe, harronte celularin. Këta kemi vërtetë e vetja jonë duket, kemi diskutuar një herë që kemi harruar emrat e kolegëve tanë mbas Covidit. Si mendon, ka lidhje me shëndetin mendor? Pra, ka një kosto pandemia në shëndet mendor? Sigurisht që ka një kosto jashtëzakonisht shumë të madhe. Një ndër mësimet më të mëdha që personalisht kam marrë nga eksperienca ime në terren dhe punës sidomos me situata dhe fatkeqësitë natyrore, emergjenca civile, është fakti që ne dimë shumë mirë se sa ndikim kanë këto tek shëndeti mendor i njerëzve. Rasti i Shqipërisë për shembull më i freskët përpara Covidit ishte pikërisht tërmeti që ndodhi dhe la pasojë shumë të njerëzit. Dhe dimë shumë mirë efektin që kanë pikërisht këto situata tek shëndeti mendor i njerëzve, ashtu dhe Covidi. Shpesh kohët e fundit po fitet për simptoma kronike të Covid-19 dhe pas mbarimit të tij, dhe është e vërtetë që këto janë komplikacione të lehta, mesatare, por ka dhe komplikacione të rënda që lidhen pas shërimit me Covid-19. WHO-ja ka bërë një thirrje shumë të madhe që për fillimin e pandemisë, Organizata Botërore e Shëndetësisë, më falni. Ka bërë një thirrje shumë të madhe që pandeminë më të madhe që ne do hasim me përfundim Covid-19 është pikërisht pandemia e lidhur me shëndetin mendor. Aktualisht kërkesa dhe nevojat që janë të lidhura me shëndetin mendor kanë një hapësirë shumë të madhe nga realisht nga ato që ofrohen. Ka një gap shumë të madh ndërmjet kërkesave dhe mundësive që ofrohen për këto shërbime. Aktualisht, sipas një studimi të bërë në Shqipëri dhe në Kosovë, rreth 33% e personave, ishin diku tek 1000 persona të marrë në studim, 33% e personave raportuan që kishin mild symptoms, simptoma të lehta të depresionit, ndërsa gati 13% e këtyre personave të intervistuar në këtë studim paraqesin simptoma të rënda të depresionit. Dhe këto janë numra që lidhen edhe me vende të tjera të botës që kanë bërë studime të ngjashme. Ne kemi një mungesë theksuar për të parë se ku ndodhemi realisht në këtë fushë, kemi një mungesë theksuar të shërbimeve komunitare të lidhura me shëndetin mendor në Shqipëri, gjë që agravon akoma më tepër barrën e kësaj sëmundje. Kush është stigmatizimi që bëhet nëse ka gjithmonë, ka stigmatizim apo jo? Stigmatizimi, diskriminimi i personave që ka nevojë për shërbime të shëndetit mendor, që nga simptoma të lehta, depresion, ankth, stres, deri te çrregullimet e spektrit të lartë të shëndetit mendor, sigurisht që stigmatizohen dhe diskriminohen në vendin tonë. Ne dimë shumë mirë që një person që thotë unë kam nevojë të shkoj te psikologu, ne përdorim epitete dhe metafora jo të këndshme për ata. Çka do thotë që ne menjëherë i veçojmë nga shoqëria. Dhe ky është një problem kryesor dhe është një ndër në gjuhën tonë e themi domethënë një nga faktorët kyç përse shëndeti mendor në Shqipëri edhe në vendet si Shqipëria, në vendet që janë më pak të zhvilluara se në zhvillim e sipër, janë të neglizhuara. Stigmatizimi që ndron në vendin e parë. Më pas lidhet domethënë që shumica e njerëzve thonë që problemet e shëndetit mendor, depresioni, stresi, ankthi, insomnia, çrregullimet e të ngrënit janë e keqja më e vogël kundrejt problemeve të tjera shëndetësore, të shëndetit fizik, ka probleme të tjera. Kështu që nuk e trajton si duhet. Nuk trajton si duhet, është jashtëzakonisht super i neglizhuar, jo vetëm nga sistemi shëndetësor. Pyetje që vëm, apo trajtohet siç duhet atëherë? Okej. Dhe ka një angazhim në nivel politik ashtu të them. Kur flasim politika janë dokumentare, U duk në fillim të pandemisë, kur Ministria e Shëndetësisë vendosi një numër të gjelbër, ku tha që në rast se keni probleme, juve mund të merrni telefon këtu, duk sikur po mirë adresohesh. Fatkeqësisht ne nuk kemi një plan konkret të rikuperimit
të njerëzve që janë të prekur, ose rikuperim një, por edhe parandalim dhe rikuperim. Nuk e kemi një plan të mirëfillt. Ai që më bën përshtypje është që Kosova... Çfarë do të thënë parandalim dhe rikuperim? Okej, po. Kosova, për shembull, ka miratuar një strategji të caktuar për parandalim dhe rikuperim të problemeve të shëndetit mendor Kosova. Që ne ndonjëherë na duket për të qeshur kur Kosova ka kaq vite demokraci kundrejt nesh dhe shumë herë më pak e zhvilluar në këtë. Kjo është një gjë, domethënë, gjithsesi shumë e mirë. Shqipëria nuk e ka një plan të tillë konkret. Atëherë po ndalim në dy terma, parandalim dhe rikuperim. Parandalim do të thotë që ne të dimë shumë mirë se ku të ndryjmë dhe si të ndryjmë. Strategjitë kryesore që ne të parandalojmë që njerëzit të preken nga problemet të shëndetit mendor ose të parandalojmë agravimin e tashmë asaj që ata mund të jenë futur. Këtu dua të përmend një moment të saktuar. Ne kemi të afërme ose vetë jemi përballur me njerëz që na kanë vdekur, kanë ndruar jetë si pasojë e Covid-19-s, ose kemi njerëz që sëmundshmëria dhe simptomat e post-Covid-19-s janë kthyer në gjendje kronike dhe vazhdojnë të jenë aty ose kanë probleme të shëndetësore. Kjo na fund në gjendje stresi. Njerëz të tillë duhen adresuar. Një, e dyta, nënat e reja, nëna shazana, baballarët e rinj nuk duhen neglizhuar. Sepse janë një target group mjaft rëndësishëm për të kuptuar që ndjenja e frikës kundrejt infektimit të vetes tyre, po dhe të fëmijës vogël, sfoshnjës ose në nën shazane, është sigurisht një element tepër rëndësishëm. Pikë së dytë janë të moshuarit, që janë në këtë rast në të gjithë nivelet të përgjithshëm, grupet e marginalizuara që kanë më shumë probleme, të rinj, të rriturit, të moshuarit që kanë probleme të lidhura dhe probleme të tjera shëndetësore, kronike ose jo kronike, që mund të agravohet nga momenti në moment në rast se infektohen nga Covid-19. Një gjë e rëndësishme është për të theksuar që mjekët e familjes e dinë shumë mirë se kush ka histori të shëndetit mendor apo ka pasur familjar, sepse kanë në kartela. Në kartelat sigurisht i kanë. A janë të digitale ose jo, mjekët e familjes kanë bërë një punë jashtëzakonisht të shkëlqyer, të lodhshme, nuk duhet domethënë të vendosë. Është luftë. Është një luftë shumë e madhe, ata nuk kanë vetëm përgjegjësi Covid-19, kanë një sër përgjegjësish tjera mbi pacientët. Të jemi realisht, në dallim me specialistët që kanë punë vetëm dedikuar në këtë pjesë. Kështu që njerëzit që kanë mbështetje të pakët sociale, ekonomi të dobët, histori familjare, duhet të kemi parasysh që ata duhet të jenë target group i kësaj strategjie të madhe për të parandaluar fenomenin që mund të sillin me të. Çdo të thotë rikuperim. Tani, njerëzit që preken nga Covid-19 sigurisht që ka nevojë për shërbim spitalor ose shërbim jo spitalor. Gjithë ky proces ku ti ndërfutesh me terapi, me këshillim, qoftë edhe me ilaçe, e thënë në gjuhën popullore, ky është një proces rikuperimi, por mos harrojmë që këta njerëz, përpos rikuperimit klinik të fjalës, ka nevojë dhe integrim sërish në shoqëri. Kështu që të gjitha këto duhet të jenë hallka të lidhura bashkë me njëra tjetrën. Kështu që duhet të kemi parasysh, dhe thënë në gjuhën popullore dhe që teleshikuesit kuptojnë, ky është një proces parandalimi dhe një proces rikuperimi këtyre individëve. Aktualisht kush nga institucionet po merret me këtë çështje ose kush po e skanon dhe për të arritur në disa përfundime? Tani ka iniciativa apo? Iniciativa ka, nuk është se nuk ka, të jemi realisht, po janë si kërpullat pas shiut. Çka do të thotë që në rast se ne duhet të veprojmë në komunitet, për shembull qendrat e shërbimit qendrat komunitare të shëndetit mendor, për shumë vitesh në Shqipëri shihen me stigmatizim nga ana e komunitetit, por edhe nuk e bëjnë rolin e tyre ashtu siç duhet. Duhet të jenë më prezente në komunitet. Sigurisht përgjegjësi për këtë të madhe ka Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, pavarësisht gjithë dinamikës së madh dhe të gjërave që ndodhin në Shqipëri, është përgjegjësia e tyre. Pastaj kemi institucione varëse që duhet bëjmë punë në krijimin e strategjive siç është Instituti i Shëndetit Publik, operatori i ofrimit të shërbimeve shëndetësore në Shqipëri. Shumë institucione. Kemi jashtëzakonisht shumë institucione, operatori ndar në 4 rajone, shkojmë në nivel të njësive vendore, në nivel të qendrave shëndetësore. E njihke në mënyrë kapilare. U bën vite që ne punojmë në këtë pjesë, kështu që kjo është ndarja e sistemit shëndetësor në Shqipëri, duke shkuar deri në ambulanca në fshatra. Në dallim me shumë shtete të tjera, biles dhe të Europës në këtë rast, që më shumë të zhvilluar, Shqipëria ka një favor shumë të madh. Që dhe në fshatin më të thellë të Shqipërisë ne kemi të paktën një infermier në dispozicion. Në dallim me shumë shtete, nëse pak më parë domethënë tham që sistemi komunist na ka mbyllur disi, ama ka bërë një gjë shumë të mirë që pa dashje ose ndoshta me dashje ka krijuar një sistem kapilar deri në fshatin më të thellë, qoftë dhe një infermier. Po, ka qenë shëndetësore. Kjo është e vërtetë. Ne në Shqipëri numërojmë diku te 403, mos gaboj se 402 qendra shëndetësore në të gjithë në nivel kombëtar, që është jashtëzakonisht shumë mirë. Ka mbulim pra. Ka mbulim. A është i mjaftueshëm? Jo. A jemi pas shumë vendeve të ballkanike për sa i përket mbulesës të profesionistëve shëndetësor në shëndetësi në përgjithësi ose në shëndetin mendor specifikisht? Jo, nuk e kemi. Ne kemi aktualisht 1.83 psikiatër
për 100.000 banor, krahasuar për shembull me Malin e Zi që ka 4,67. Këto do më thënë një vënd që jemi probabilisht njësoj dhe i diku nga aspekti ekonomik, por kemi një zhvillim më të madh. Qartë. Në këtë aspekt, ne përsërisht jemi shumë pas. Efekti migracionit, efekti i stigmatizimit të këtij procesi na ka bërë të mundur që ne të mos reflektojmë sa duhet edhe për sa i përket forcës njerëzore për të përballuar këtë fenomen dhe këtë problem të spektit shumë të madh në Shqipëri. Mirë, besoj se koha eci shumë shpejt edhe jemi drejt fundit. Pyetja ime e fundit ka të bëj se shikoj që ka një luhatje shumë të madhe të shumë njerëzve kundrejt vaksinimit. Natyrisht ne po futemi në dozën e tretë, dozën përforcuese. Ndërkohë që pam Shtetet e Bashkuara të Amerikës, personat mbi 18 vjeç po diskutohet të marrin dozën përforcuese. Ndërsa Kina në pjesën kontinentale ka bërë 2 miliardë 320 milion, dhe është gatshme shifrat pa krahasueshme. Tani çfarë ndodh me ne? Duhet vaksinohemi, domethënë duhet një orë më parë të vaksinohemi apo jo? Një nga kolegët tuaj Ladi më pyeti pak më parë më tha që kam kaluar Covidin, por kam akoma djersitë të vazhdueshme. Po, edhe unë. Por kjo nuk thotë që mos vaksinohemi. Të jemi realist. A duhet vaksinohemi një dozë të tretë, do më thënë, Komiteti Teknik dhe ata që merren me këtë punë kanë thënë që po, dhe unë si specialist i shëndetit publik, kjo nuk të thotë që unë besoj verbërisht, por duke lexuar atë literaturë që ne kemi në dispozicion dhe që mund të gjejmë në blogjet tona mjekësore, është mirë që të bëhet një vaksinim me dozën e tretë. Çfarë është vaksinimi me dozën e tretë? Është thjesht efekt booster i thënë gjuhën mjekësore, është një përforcues. Ne kemi marrë rifreskues, ngacmuesi memorjes të qelizave. Jo memorjes, ngacmuesi memorjes që i përgjigjes së trupit metabolizmin kundrejt efekteve të tjera. Faktikisht ne kemi bërë dhe vaksina të tjera për efekt booster. Që në Shqipëri, për shembull, Fruthi që mbani mend një lajm që ka qarkulluar që këta persona të bërën këto vite kanë nevojë për një dozë, kanë nevojë të bëjnë vaksinë. Kjo nuk është asgjë tjetër veçse një vaksinim me një dozë të dytë për efekt përforcues dhe nxitje të përgjegjësisë imunitare. Me kalimin e viteve ka individ të cilët u bie përgjegjja trupore. Niveli antitrupave, qelizave që sulmojnë patogjenët bie dhe ti ke nevojë për një efekt booster. Vetëm kaq, po unë kam një eksperiencë me dikë që jeton jashtë, i cili duhet shkonte në Tajland për një udhëtim relaksi, dhe janë bërë të gjitha pothuajse të gjitha vaksinat që i kishte bërë në Shqipëri në ato vite, pra në vitet 90, i ka bërë të gjitha pasi është pikërisht ajo që ju gjithsesi, një ndër domethënë edhe vaksinat tjera që janë duhet të diskutohet është kur duhet bërë doza e tretë, ose vaksinimi në përgjithësi, për sidomos për personat që kanë kaluar. Nëse një individ që ka një përgjigje natyrore, jashtëzakonisht shumë të mirë, që ka kaluar Covid-19 dhe ka një nivel antitrupash dhe antigjenësh në organizëm, ka kaluar Covidin, është kjo matet njësoj për të gjithë, pra që do të thotë edhe ai që ka kaluar pak më rënd, ai që ka kaluar pak më lehtë, bëhet një analizë për të parë nivelin e antitrupave. Përgjigjes trupore. Ndonjëherë thotë dikush unë kam kaluar shumë rënd edhe jam shumë më mirë tani. Jo, absolutisht. Ai që ka kaluar lehtë thotë apo se nuk do të thotë asgjë. Sepse për shkak në rasti juaj, rasti im që ne kemi kaluar relativisht okay. Po themi relativisht okay, se nuk mund të themi do të lehtë kur njësi mund të mban 14 ditë në shtëpi. Është si situata e gripit, domethënë, të gripit të lështron të ul 3 ditë në krevat, ti nuk ngrihesh dot dhe ti thua, ha mos e grip kisha. Gripi ashtu siç është rasti i Covidit, nuk konsiderohen sëmundje të lehta. Qartë. Nga niveli mesatar e sipër. Çka do thotë? Që përgjigjja është e njëjtë trupore, duhet bërë analizat nëse është niveli antitrupave dhe më pastaj të vendoset nëse ti ke nevojë për një dozë të tretë apo fillimin e vaksinimit. Në momentin që ty të bien antitrupat, dhe tani profesori Lira Ali Mehmeti ka thënë që nëse përgjigjja natyrore e trupit është okay, ti nuk ke nevojë pse të bësh vaksinimin deri në momentin që të bie niveli antitrupave. Unë mendoj që duhet të ecim me këtë teori. Përgjithsisht 20 ditë thonë, edhe nuk ka studime, vetëm studime që kam lexuar. Nuk ka asgjë konkrete, ka të thonë 6 muaj deri 9 muaj ti mund të kesh një përgjigje shumë të mirë imunitare, po kemi individe shokët tanë që sapo kanë kaluar e bëjnë bazë nivelin antitrupave janë në nivel skandaloz në kuptimin e mirë fjalës. Duhet hanë më mirë atëherë. Duhet ushqen më mirë, kjo është e vërtetë. Duhet ushqen më mirë. Mirë, i dashur Andi, unë të falenderoj jashtëzakonisht shumë për prezencën në studio, edhe për të gjithë kronologjinë dhe strategjinë kapilare të asaj që na dhe në studio. Uroj të rishikohemi sërish. Do rishikohemi. Edhe shumë faleminderit. Faleminderit pritur në Radio Televizionin Shqiptar.